Ka një lesson guide që përmbledh mësimet, important times, translating time, time zones, rhyme with time. Nëse unë dua të vizitoj këto mësime, klikoj dhe më çon në disa rubrika, pra kemi 63 dokumenta që të ndihmojnë ty të hartosh edhe ti planin tënd mësimor. Mund t'i bësh share në formën direkt apo mund t'i bësh share me link. Lëndët mësimore që ofron Booklipsi thash janë 40 e më shumë. Bëhet fjalë për gjuhët e huaja, gjuhën gjermane, frënge, gjuhën spanjolle, për language arts, artin e gjuhës, letërsia për fëmijë, letërsia klasike, anglishtja si gjuhë e dytë, gazetaritë e studimet mediatike, gjuhët e lingvistika, letërsi, të folurit në publik, artet, histori, muzik, fotografi, film, teatr, shkenca sociale, histori e lashtë, qeverisje dhe qytetari, ekonomi dhe biznes, studimet globale, histori, ligj, filozofi dhe fe, filozofi, psikologji, shkenca sociale. Kemi shkencat shkencore, biologjia dhe mjedisi i shkencës, kimi, shkenca elementare, inxhinieri, gjeografi dhe shkenca e tokës. Kemi aftësinë për jetën, përgatitje për karrierë, fëmijëri e hershme, ndihmë personale, mirëqenia personale dhe shëndetit, dhe mbi të gjitha ofron edhe special education. Kam klikuar tek special education edhe bashkë të mësojmë se si të ndajmë një video. Atëherë, përveç kemi dhe një rubrikë shumë interesante që na ofrohet, kemi Booklips for Teacher Support, mbështetje për mësuesit nga Booklips. Në fakt, unë është asistentja ime, me të cilën unë chatoj dhe bëj diskutime në lidhje me gjëra që më intereson. Më ka mirë pritur, më ka thënë mirë se erdhët, a ke pyetje, ne jemi shumë të lumtur të ndihmojmë. Unë i kam shkruar, kam nevojë për një mësim në lidhje me postcard dhe më ka përgjigjur që do të kthehem tek ti pas disa orësh dhe me email më ka dhënë informacione në lidhje me mësimin si të shkruaj një postcard. Faleminderit shumë për ndihmën, të lutem, a mund të më tregosh më shumë në lidhje me trajnimet e mësuesve. Dhe përsëri përmes emailit më jep informacionin që unë kërkoj. Jemi tek si të luajmë, të ndajmë një video. Lënda që unë kam zgjedhur është shumë interesante, është për fëmijët me nevoja të veçanta. Gjë shumë e bukur dhe interesante është se Booklips të ofron filter results, rezultatet e filtrave. Dhe më thot, në cilën moshë do në ti videon. Atëherë unë jam interesuar se në shkollën kam nxënës të cilët janë të moshës 9 deri në 11 vjeç. Atëherë ja ku më doli filtri i moshës 9 deri në 11 vjeç. Dhe më pyet ti, për sa kohë do videon? Unë them për 2 deri në 5 minuta dhe ofrohen 315 video të tilla. Për cilën lëndë je interesuar? Tashmë ne kam gjetur lëndën sepse bëhet fjalë për studime sociale. Dhe filloj kërkoj kalendari në gjuhën e shenjave amerikane, sign language vocabulary, si të pim, ose të diskutoj me nxënësin, sign language vocabulary,
fjalorit gjuhës së shenjave, pra ka tema shumë interesante. Le të shikojmë. Kids meet a poop doctor. Kids meet hi doctor. Ky video është për mosha 3 deri në 16 vjeçe. Subjekti është special education. Ju thash që videot janë të rankuara dhe të kuruara. Nëse unë dua ta bëj rate this video dhe po i jap direkt 5 yje, pse? Sepse më duhet si shpjeguese, më duhet ta shpjegoj nxënësve të mi, ose më duhet për një review. Varet nga qëllimi që unë kam ta përdor atë në klasë. Pra është një video shumë interesante. Autizmi është një temë shumë interesante, përsëri ofrohet për mosha 3 deri në 16 vjeç dhe ka dalë në qarkullim në vitin 2019 nga National Autistic Society. Atëherë, unë dua t'i bëj, më pëlqeu si temë dhe dua t'i bëj save në koleksionin tim dhe ta përdor më vonë. Unë mund të luaj disa materiale, për shembull sot kam zgjedhur të ruaj këtë materialin. Ku do ta ruash? Unë them më krijo një koleksion të ri me titullin Për fëmijët me nevoja të veçanta. Mund t'i them edhe ruaj më vonë, e shikoj më vonë. Si mund t'i bëj share? Mund t'i bëj me send to Google Classroom ose me copy link. Një cilësi shumë e mirë është se Bookclips të ofron edhe plerje të videos. Nuk e dua unë, pasi e kam ndjekur, kam parë që fjalia e parë, domethënë minutat e para të videos janë jo shumë interesante dhe them unë e dua t'ia dërgosh nxënësve të mi nga minuti dua t'ia dërgosh nxënësve të mi nga minuti parë ose sekondat, pra në sekondin e 6 deri në minutin 2:07. Si do ta dërgoj? Do ta dërgoj me send to Google Classroom. Unë kam krijuar llogarinë time në Google Classroom. Tashmë jam mësuese dhe ku dua t'ia dërgoj? Zgjedh për shembull klasën 9, sepse ato kanë një vajzë në klasën e tyre dhe mund t'i jap informacion më tepër